që e mora fjalën dhe të bie shkurt tani me pyetje. Ajo gjë për të cilën ju ka marrë më së shumti malli në rutinën tuaj të përditshme, cila është? Po, direkt. Sa po zysha nga të tepër në Ja, Hani se, po ju vjen zilja me ik ba hangër. Hani 5 minuta. Nëse doni, ta marr përgjigjen dhe po s'deshët ju mos bëni Ne vetëm pyetje. se kam një gjë. Jeni okay se mos ju bezdisim. Jo, vazhdoni ne ikim më vetë. Kemi në një tjetër do të flasim. Ju ma shtrut mu, se të pat leni lojën anëzore. Unë tash po shkova te loja. Një përgjigje tjera. E pas kemi pas. Hani se momenti që do hajë nuk ka ka. Dëgjoj, dhe Mbrëm darkë, nëse Alban, mbrëm darkë u shtrim gjithë për gjumë. Pastaj çunat ishin me buton në gjumin, filloi njëri simfoninë e katërt, tjetri të parën, se thash. Edhe s'po nxitej gjumi u çova. Po patjetër, po patjetër. Ta fjet me ty ajo. Roxhi, Roxhi patjetër. Edhe nëse dal nga Malsor për malsor, ma ka nga dalë dhoma Marko, dhe amanet. ulem jashtë në oborr dhe më kujtuan dy vajza shkrimtare shqiptare dhe nga aty thuj një libër dhe një libër tjetër dhe një libër tjetër dhe një libër tjetër dhe një nga gjërat që më ka munguar tmerrësisht shumë, edhe kur bë dhoma e qetësisë që pa më shumë bibliotekën që se preknim dot me gisht. Një nga gjërat është patjetër të lexoj. Patjetër. Patjetër. Librat kishte marrë ty malli. Kam një Si? pyetje. Për malli Po, librat. mos bëni muhabet me një tjetrin, bë përfshihuni pak më shumë Jo, në përfshim, tavolinë dhe e ndoshta kuptuam. dëgjoni një gjë. Okej, libra. Po pra, qa the ti, qa më ka marrë Edhe malli gjëra tjera po si themi të gjitha, po stopon te librat. Tani, normal, nga rutina jeme përgjithshme, Jo, unë do bëj Qa the, vetëm mos murre? një diçka. Jo, unë ka një gjë që nuk urrej njëri. S'kam Ti asgjë je xheloze me motër. Ti je xheloze me motër. Që t'i fusim kunja njëri tjetrin. Jo, absolutisht. Jo, hajde shumë i gatshëm, jo. Jo, kur i kam miq, i mroj në palc. Kështu që ajo çelle çik më mirë dhe ishte më mirë. Atëherë, është mase hipokrite, një person Fillove ti tani, një do ham person, tani bu. unë s'jam si ti më shoku jem, mu më ka marrë malli për nusen. Pra, në që E se është diçka, përshëndesim nusen e jetën e Rogertit. rutinës, Pa, mu pa, më e ka marrë malli përshëndesim. për grunë. E thash edhe te radhja Ngre, Doli, ngre. Kështu që aq. Ngre, ngre. Kështu mu më ka marrë malli për engjin tem e du fort. Ajo që Engji nuk e di, je një yll bote. nuk e di a kam divorcin gati. Jo. Respekte, nëse është, do gjej të rregull, Jo, s'kam jo, çfarë jo, me jo, bë. do martohesh për herë të dytë kur të dalësh me Engjin. Respekti për Po, po, femrat. unë do mrohem. Roger, një sekundë, se normalisht nga marrë gjithëve malli për njerëzit, nga rutina, përveç njerëzit. Rutina. Me ato që çdo përgjigje tjetër për Rogertin Qa ki boj, qa ki boj jashtë? Çdo ditë flaj me gruan krevat vlla. Ka marrë malli me fjet me gruan krevat. E dua do hapa. Eksaktësisht si Jo, edhe në çdo ditë, edhe në çdo Po natë. çfarë të them? Ka marrë malli me i hyp makinës. Të duaja unë. Kur të duan. Me i hyp makinës. Se ditën Doja me i gra makinës. Ti, jo, e the, tash e the. Që Me i po gra unë flej me gruan, në rregull.